Për 900 euro për person, tre të rinj nga leja kishin marë përsi për transportimin e gjasht e të paliqshmë nga Juglindia, vendimën për të kaluar ilegalisht drejt vendeve të bashkimit e Europian. Në pranga ranë koliant Ndoka, gëzim Gjini, Robert Medha, që të tre banues në lejsh, dy nga të cilët me precedent të më parëshmë kriminal. Ata u kapën në aksin rrugor për po gradetës që aftan, teksa udhëtonin drejt tiranës në tre automjetet të ndryshme. Ma një prej tyre rezultoj se drejton të mjetin pa patent dhe me kontrat qirajet të mjetit të dyshuar si të falsifikuar. Shtatë ditët e fundit, policia e Korqës ka goditur 8 tentativa të trafikimit e emigrantve nga vendet e lindjes në kuadrë të operacionit të koduar perimetri. Në pranga janë vën 14 ashtuquajtur taksist të klandestinve, ndërsa janë kapur 52 klandestin. Si pas policisë të korqës, ata mernin nga 100 deri në 1000 euro për gjdo emigrant të palikshëm, me premtimin se do të anzirnin për te kufive të Shqipërisë për të vijuar rrugën drejt vendeve të bashkimit e Europianë. Ndërko, me satarisht 20 deri në 30 emigrantë kapen gjdo dit në kufirin e gjelbërt me Shqipërisë e Greqisë nga policia kufitare dhe forësat e Frontexit, që janë vendosur aty që nga pranvera e shkuar.